Molla e ndaluar, mundsohet nga Reisi Pharma. Luiseta.com, Trends and Brands. Kurseni kohë, para dhe mund me tenxherën elektrike me presion Delimano Multi Cooker. Tenxherja më e dashur e anëvisave e cila mundson të gjitha llojet e gatimeve. Në të mund të përgatisni supë, gjell, mish, peshk, perime me avull, oriz, makarona, madje edhe ëmbëlsira. Gatimi më i shpejt dhe më i lehtë ndonjëherë me Delimano Multi Cooker. Mjafton të vendosni brenda tenxherës për bërësit, mbyllni kapakun dhe të zgjidhni programin për katës. Harrojeni furrat, mikrovalët, tenxheret e tjera apo tiganët e zakonshëm. Delimano Multi Cooker bën çdo gjë dhe bën më mirë akoma. Ja pse kjo është tenxherja më e kërkuar vitet e fundit me mbi 35.000 familje shqiptare që gatuajnë çdo ditë me të. Një prej veçantive të saj është se ka programe të ndryshme gatimi. Ka funksion për të gatuar orizin, supën dhe gjell. Madje ju mund të bëni me të edhe vaktet me avull dhe me presion.